Reagon avokati konkurentit të Big Brother VIP Albania 3 dhe zbulon si qëndron në vërteta e arestimit. Liam Osmani, ose i njohur me emrin artit si Liam Mandiaro, u bë konkurenti më i ri shtëpisë së Big Brother VIP Albania, spektaklin e së shtunës në mbrëmje. Sidoqoftë, pa mbushur 24 orë në shtëpi, Liami u ndalua nga policia pasi mësohet se ai është dënuar në 23 shkurt të vitit 2022 me 2.6 vite burg për veprën penale mashtrimi. Pas kësaj ngjarje ka patur shumë reagime midis tyre dhe nga ana e avokatit të Liamit. Në deklaratë ai shpreh se klienti i tij nuk ka qenë në dieni të akuzave dhe se këto të fundit Osmani ka mësuar ditën e sotme pas ndalimit. Sipas avokatit, Liami nuk është njoftuar për këtë ngjarje më parë nga organet kompetente. Gjithashtu vihet theksi se mungesa informacionit nga ana e autoriteteve të kufirit apo policisë si dhe fakti që u bë publike në një reality show. Avokati sqaron se klienti i tij Liam Osmani do të ndjek procedurat ligjore deri në pafajsinë e tij. Ja dhe reagimi plot i avokatit. Lidhur me ndalimin e kryer sot nga forcat e policisë për banorin e Big Brother, Liam Osmani dhe njoftimin se ai është dënuar për mashtrim nga gjykata e Tiranës, sqarojmë se bëhet fjalë për një çështje për të cilën Liam Osmani nuk ka patur asnjëherë dieni dhe është tërësisht i paqartë për thanat për të cilat ndaj tij janë ngritur akuza të tilla. Vetëm ditën e sotme, pas shoqërimit nga policia, Liam Osmani ka ardhur në dieni të akuzave ndaj tij dhe ekzistencës një vendimi gjyqësor që e ka shpallur fajtor për veprën penale të mashtrimit ndaj një personi tjetër për shumën prej 6.000 euro. Ky proces penal në ngarkim të tij zhvilluar në mungesën e Liam Osmanit, ai nuk është vënë asnjëherë në dieni të këtij fakti. Nuk është njoftuar asnjëherë nga organet e policisë, organi prokurorisë dhe në fund as nga gjykata përkatëse. Liam Osmani nuk ka patur asnjë dieni për këto akuza, as ka mashtruar apo gënjur ndonjëherë ndonkënd, por të gjitha marrëdhëniet e tij të biznesit i ka të dokumentuara me kontrata dhe dokumenta financiare të rregullta, të cilat rrëzojnë katërcifrisht akuzën e mashtrimit të ngritur padrejtësisht ndaj tij dhe të gjykuar në fshehtësi të plot nga institucionet e gjykatës dhe prokurorisë. Liam Osmani është një shtetas gjerman që jeton dhe punon në Köln të Gjermanisë, në një nga spitalet e këtij qyteti dhe është e paimagjinueshme që organet ligjzbatuese të shtetit shqiptar të mos i drejtojnë asnjëra autoriteteve gjermane për ta kërkuar, për ta njoftuar, për ta thirrur, për ta dhënë shpjegime, për të dhënë në dieni të akuzave që janë ngritur ndaj tij, për të dëgjuar përpara se të nxjerrin konkluzionet përkatëse dhe përpara se ta dënonin në mungesë dhe nxitim thi. Madje në mënyrë paradoksale, për dënimin e tij nuk kanë dieni as autoritetet e kufirit të aeroportit të Rinasit, nga ku Liam Osmani ka hyrë në territorin shqiptar për para një jave, nuk kanë dieni as shërbimet e policisë të komisariateve të Tiranës ku Liami ka jetuar këto ditë, por çuditërisht kjo gjë bëhet publike vetëm pas hyrjes së tij në Big Brother. Sqarojmë se Liam Osmani do të ndjek gjitha procedurat ligjore për të vënë në vend padrejtsinë që i është bërë. Vendimi i gjykatës brenda pak ditësh do të bëhet nul dhe çështja do të shqyrtohet nga para dhe të jemi të sigurt se në përfundim Liam Osmani do të shpallet i pafajshëm.